Nxënësit shqiptar vazhdojnë të jenë në fund të listës për sa i përket njohurive të tyre në matematikë, gjuhë amtare dhe shkenca natyrore. Pisa ka publikuar raportin e cilësisë së arsimit për vitin 2012. Nga 65 vende që kanë marrë pjesë në këtë klasifikim cilësor, Shqipëria rënditet në vendin e 57 me 394 pikë për njohuritë e përgjithshme në matematikë dhe në vendin e 62 për njohuritë e nxënësve tanë në gjuhë amtare dhe shkenca natyrore, duke lënë pas vetëm Katarin, Indonezinë dhe Perun. Krahasuar me Pisa 2009, shkolla shqiptare ka pësuar një përmirësim me 3 shkallë. Më konkretisht ka pasur një rritje të nxënësve që arrinë rezultate të larta, 5 dhe 6, dhe ulje të atyre me rezultate të dobta, nivelet 1 dhe 2. Përsërisht jemi shumë larg një arsimi cilësor. Rezultatet më të larta të Pisa 2012 i kanë merituar shkollat e kontinentit aziatik, më konkretisht Shanghai, Hong Kongu dhe Japonia me 613 pikë. Mesatarja e vlerësimit të vendosur nga OCD është 494 pikë, të cilat i ka merituar shkolla e Britanisë së Madhe. Poshtë këtij niveli ndodhen edhe shkollat e fqinjive tanë si Greqi, Itali, Serbi, Malizi, përsërisht janë shumë më përpara cilësisë së shkollës shqiptare. Pisa konsiston në një provim për nxënësit 15 vjeçar, që administrohet nga OCD çdo 3 vjet, ku marrin pjesë mira nxënës të zgjedhur rastësisht për secilin nga vendet dhe lokalitetet pjesëmarrëse.